Procesi mosimor për vitin e ri shkollor në një fshat të fierit duket se do të nisë me hallet të vjetra. Bëhet fjalë për fëmijët e fshatit Mbyet, të cilët prej shumë vitesh nuk kanë një shkollë nënvjeçare dhe janë të detyruar të udhëtojnë drejt qytetit, duke përshkruar afro 7 kilometra në ditë. Prindrit e fëmijëve kanë protestuar këtë të mërkur duke kërkuar një mjet transporti për fëmijët dhe shtrimin e rrugës amortizuar. Edhe me kam që vemi, është shumë e rrezikshme sepse s'ka as trotuar te rruga që është shtruar poshtë. Ku shkëmbejnë dy makina? Vemi afër kanalit. Kanë shtrojnë rrugën se është copa-copa dhe të na bien një mjet për fëmijët. Unë i çoj në ken. Shumë e vështirë. Edhe në Behat tani tash. Nuk ke ku ta kalosh fëmin atje, se do ruesh. Po bën 3-4 vjet. I kemi kërkuar edhe nuk e kanë çarë kohë. Prej 15 vitesh, shkolla e fshatit është mbyllur dhe fëmijët janë të detyruar të zhvillojnë mësimin në shkollat nënvjeçare në Fier, duke ecur çdo ditë në një rrugë e cila është e rrezikshme për ta. Prindrit ngren shqetësimin se gjatë dimrit fëmijët e kanë të pamundur të shkojnë në shkollë. Edhe një transport, po të ketë, nuk ka dot në këtë rrugë dot. Pse do të është? Ne dhe kemi, unë për vete jam e valit shpi. Taksia mua nuk më vjen. Vira ati post, ku ta qojnë ati post? Problemi që ne ngrejmë sot, transportin e fëmijëve edhe rruga. Sa i pata në Kopështi, i pata shkëllqyër. E u mbyll, Kopështi, dhe të rëmi tani edhe të Kopështi, po shkojnë në Fier, edhe klasë e pa. Ne jemi plejt, nuk i qojmë do, të jemi të sëmur. Do vidjan dhe kur të mësojnë kalamajt. Mësojnë kalamaj të lodhur, klasë e parë të vijë në Fierin Mbyet. Së të vëmë së mërë, si ki dot? Në shkollën e fshatit Mbyet, që nuk është në funksion prej 15 vitesh, dikur numëroheshin qindra fëmi, ndërsa sot, ky fshat ka rreth 30 fëmi që kërkojnë të shkollohen, ndërsa për prindrit janë rritur edhe kostot, pasi detyrohen t'i dërgojnë në shkollë me makina private.